profesionale dhe mendjehollësi hetuese, FBI-a çon mëtej një traditë krenare në luftën kundër krimit. Execute. Për këtë skuadër speciale të ndërhyrjes së shpejtë, stërvitja në një fabrik gomash mprej aftësitë e tyre në rast të një pengmarrjeje të vërtetë. It enables us to do room entries, live fire and shoot. Kjo stërvitje na mundson të hyjmë me shpejtësi nëpër dhoma, të kontrollojmë dhe të qëllojmë në hapësirën 360 gradë. Është pak a shumë një duel kundër objektivit nga katër anë. Kështu së pari stërvitemi për hyrje dinamike në ndërtesa, shkambnim të dyerve dhe gjëra të tilla, përdorimin e projektorëve dhe shpëtimin e pengjeve. Muret janë shumë të trash. Ata janë projektuar që të jenë balistikisht të sigurt, duke mbajtur plumbat që qëllojmë pa krijuar efektin rikoshet. Agenti i sotëm i FBI-s është një nga oficerët e policisë më efikas dhe më të sprovuar në botë. Përveç se përfshihet në misionet e rrezikut të lartë, siç është lirimi i pengjeve, agentët e FBI-s merren edhe me një gamë të gjerë operacionesh të rrezikshme. Detyra dhe përgjegjësia e FBI-s është që të zbatojë forcën e ligjit. Ne jetojmë mbi 20 shkelje të ndryshme nga terrorizmi tek pengmarrjet, nga krimet e dhunshme të gjitha llojeve tek krimi i jakeve të bardha, siç janë çështjet me kursime dhe me kredi e fajde, që kanë qenë të shpeshta kohët e fundit. Detyra jonë është që të jetojmë ligjin dhe ne e bëjmë këtë në mënyrë shumë agresive. Sot kemi pothuajse 10.000 agentë, plus 13.000 të tjerë që janë personel ndihmës. FBI-a ka ndrruar fytyrë që kurse u formua në vitin 1908 nga presidenti Theodore Roosevelt. Në ditët e para, FBI-a merrej me detyra mondane, siç janë hetimet në falimentime biznesesh edhe shkeljet antitrust. Por shumë shpejt, kjo praktik do të ndryshonte. Miratimi i projektligjit për prohibicionin në 1920 i hapi udhën epokës së gangsterëve. Ishte një kohë kur kriminalë si John Dillinger dhe Al Capone e kishin bërë zakon të terrorizonin qytete të tëra. Por në 1924, një prokuror 29 vjeçar i quajtur John Edgar Hoover u emërua drejtori i FBI-s. Mandati i tij ishte të spastronte krimin e organizuar. Edgar Hoover pati një ndikim të madh në FBI. Pikë së pari, ai pushoi nga puna shumë agent të paaftë. Personeli atëherë ishte i vogël në numër. Së dyti, ai vendosi që kompetenca, dëshmëria dhe dinjiteti do të ishin 3 shtyllat bazë të FBI-s. Kështu që ai solli një sër individësh mjaft të kualifikuar. Më e rëndësishmja ishte se e kuptoi që krimi kurrë nuk gjen prehje, por shkon qytet me qytet dhe sot shkon shtet me shtet. Në udhëheqjen e Hooverit, FBI-a fitoi emrin e mirë për dinjitet, guxim dhe zbatim efikas të forcës së ligjit. Pushteti i tij bazohej në një harmonizim të zgjuar të punës me politikën, publicitetit me personalitetin. Ai e portretizonte veten si më i pamëshirshëm në luftën kundër së keqes. Ç'kemi zoti Hoover? Njerëzit tuaj janë shumë të fortë, edhe unë dua të bëhem si ata kur të rritem. Nëse punoni fort dhe derdhni mund duke jetuar me ndershmëri, sigurisht që mund të bëhesh. Në udhëzimet e Hooverit, roli i FBI-s u zgjerua. Presidenti Roosevelt miratoi një sër ligjesh që i jepnin FBI-s më shumë fush veprimi. Tashmë ishte krim federal që të grabisje një bank me sigurim federal. Ishte kundër ligjit që t'i shpëtojë ndjekjes penale, duke u arratisur nga një shtet në tjetrin, dhe ishte një shkelje federale që të transportoje pasurinë e vjedhur përtej kufive shtetëror. Këto ligje u dhan agjentëve federal të drejtën që të kryenin arrestime dhe të mbanin armë zjarri. Të pajisur me autoritetin e ri, FBI-a përmbushi më së miri betimin e Hooverit për të spastruar krimin e organizuar dhe ka qenë një forcë efikase në mbrojtjen e rendit. Sot FBI-a është një organizatë e teknologjisë dhe profilit të lartë. Zyrat qendrore në Washington ofrojnë programe mbështetëse për 56 oficerë terreni të shpërndarë në Shtetet e Bashkuara. Teknikat moderne të vendosjes së ligjit nga ana e FBI-s variojnë nga qitësit e kamufluar
tek laboratori i kriminalistikës, një nga më të përparuarit në botë. Në sektorin e ADN-s në laboratorin e FBI-s, përparimet në teknologjinë e re të ADN-s pasqyrojnë ndoshta një nga zbulimet më të rëndësishme të shekullit për mjekësinë ligjore. FBI-a ka aftësinë që të identifikojë një përdhunues apo vrasës, bazuar nga gjurmë të vogla biologjike të lëna në skenën e krimit. Mund t'i hedhim një sy këtij shiriti bande. Ne jemi në gjendje që të veçojmë këtë individ dhe të përjashtojmë 2 individët e tjerë falnjollës që kemi këtu. Në laboratorin e gjurmëve të padukshme të gishtrinjve, ekspertët e kriminalistikës punojnë me lazerat të specializuar dhe syzenate për të ndriçuar gjurmët e gishtave që s'mund të dallohen me asnjë mënyrë tjetër. Drita që prodhon lazeri absorbohet nga mbetjet e gjurmës dhe përthyet prej saj me një valë më të gjatë. Duke përdorur këto syze të veçanta që kam në dorë, mund të shohësh gjurmët që lihen në një send të caktuar. Laboratori i FBI-s për armët e zjarrit bazohet në një koleksion prej 4500 armësh zjarri. Qëllimi parësor i koleksionit është që të gjejë pjesë rezervë për armët e dëmtuara, që ato të testohen dhe të analizohen në poligon nga ekspertët e armëve të zjarrit. Shumica e armëve që na dërgojnë në çështjet kriminale janë ose të dëmtuara pa dashje ose me dashje nga vetë kriminali që e ka përdorur, me qëllim që ne ta kemi të pamundur për ta testuar. Pasi na mbrin, ne duhet t'i rregullojmë armët që t'jenë në gjendje të testohen. Prandaj edhe mbajmë një koleksion të gjerë që të kemi gjendje pjesët rezervë që u nevojiten armëve të dëmtuara. Nëpërmjet programit për të kuptuar kriminalët e dhunshëm, FBI është në gjendje që të bëjë lidhjen e krimeve midis shteteve. VICAP quhet programi i kuptimit të kriminalëve të dhunshëm. Në përgjithësi, ne këtu mbledhim të dhëna nga vrasjet që ndodhin në tërë territorin e Shteteve të Bashkuara. Këto informacione na vijnë nga 188 protokolle hetuesie dhe i hedhim në kompjuter. Kompjuteri mban mend të gjitha të dhënat lidhur me vrasjet dhe në të njëjtën kohë bën edhe lidhjen e tyre brenda 12 orësh dhe vihet në kërkim të çështjeve që kanë pika të përbashkëta mes tyre që të bëhet lidhja e krimeve në nivelin lokal me ato në nivelin shtetëror. The FBI is moving forward rapidly. One of the things we're doing has to do with technology, forensic technology. FBI-a po ecën përpara me hapat vrullshëm. Një nga pikat tona të forta është teknologjia, ADN-ja ose gjurmët gjenetike. Ne na mjafton një fije floku, një copë kock, lëng trupor, përshtym, gjak, dhe bëjmë lidhjen me një të dyshuar në çështje. Kjo është tmerrsisht e rëndësishme kur mundohesh të ndërtosh një padi. Po bëjmë progres edhe me kompjuterat. Kemi një sistem kompjuterik që administron dosjet e krimit organizuar, bandat dhe grupet kriminale në Amerikë. Ne kemi kompjuter edhe në fushën e zbulimit sekret, por ky është informacion i rezervuar. NCLC 200 është një sistem kompjuterik që bën përqasjen e gjurmëve të gishtave në vendngjarje, ku policia lokale kupton nëse kriminali është nga personat e skeduar. Kjo i jep shumë dorë efektiveve. Where a local officer can determine whether he has somebody that's wanted. That's an enormous advancement. FBI organizon edhe stërvitje të specializuar për oficerët e policisë në të gjithë botën. Çdo vit, FBI stërvit deri në 1000 oficer lokal, shtetëror dhe të huaj, gjatë një programi 11 javor sezonal për agjentët e forcave të rendit. Shumë prej tyre duhet të presin deri në 10 vjet që të pranohen në program, që mbahet nga më të specializuarit në botë. Akademia Kombëtare për Forcat e Rendit Lokal dhe të Shtetit përfaqëson mundësinë për të gjetur mbështetje në karrierë. Mundësinë që të kontaktosh me oficer nga mbar bota. Unë aplikova që të hyja në Akademinë Kombëtare para 6 vitesh dhe vetëm si vjet më pranuan. Kjo është një mundësi për forcat e rendit federale që të bashkëpunojnë me forcat e rendit lokale. Ai na lejon që të krijojmë kontakte në të gjithë botën dhe ndihmon në kuptimin dhe kapjen e të kërkuarve fal bashkëpunimit të efektiveve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në botë. Një nga studentët e huaj që ndjekin akademinë është Rickson Kyong nga Manila, Filipine. Këtij kapiteni policie u deshën më shumë se 5 vjet që të realizonte më në fund qëllimin e tij. Ishte një ëndër, një vend i mrekullueshëm. Këtu me sa shoh i kanë të gjitha pajisjet për forcat e vendosjes së rendit. Na mësojnë gjithçka.
Kanë një aftësi unike për të bërë të kuptojmë gjëra që si kemi mësuar asnjëherë, që kur kemi hyrë në forcat e rendit. Megjithatë, në 1986, FBI-a pësoi një nga humbjet më tragjike nga një shkëmbim zjarri në Content Dade, në Florida. Gjatë misionit të mbikëqyrjes, njëri nga agentët dalloi një makinë që ju duk e njohur. Kishim informata për një makinë dhe na udhëzuan që jo ta ndiqnim, por ta mbanim në nënvëzhgim. Më pas, zbuluam që makina ishte kthyer nga banka dhe brenda udhëtonin 2 grabitësi të armatosur me automatik. Agentët vendosën ta shtynin makinën jashtë rruge në një zonë që nuk ishte shumë e populluar. Në atë moment, grabitësit e bankës hapën zjarr me armët automatike. Pati të vdekur nga të dyja palët. 2 grabitësit mbetën të vdekur. Po ashtu edhe 2 nga agentët tanë dhe shumë të tjerë u plagosën rënd. Nisur nga incidenti në Content Dade, FBI-a shqyrtoi sërish filozofinë e saj mbi armët dhe kompetencat e agjentëve. Një nga pikat kyçe të trajnimit ishte se agenti duhet të ketë armatim të mjaftueshëm. Që atëherë kemi përdorur armë të tjera që kundërpërgjigjen më shpejt. Së dyti, jemi përpjekur që të përmirësojmë balistikën, fuqinë plagosëse të plumbit. Me një filozofi të re mbi armët e zjarrit, skuadrat speciale të FBI-s vazhdimisht tërviten për të qëndruar në gjendje optimale gatishmërie. They provide the special agents in charge of each field office with an organized and rapid response to almost any extraordinary. Skuadra speciale stërvisin agjentët e terrenit për situata të ndryshme. Ata mësohen që të administrojnë operacione me rrezikshmëri të lartë, situata me të cilat agenti i zakonshëm apo kolegu i tij e ka të vështirë të përballet. Ne kërkojmë njerëz që jo vetëm përdorin shumë mirë armët e zjarrit, por që janë edhe të pjekur, kanë vullnet të stërviten edhe të gatshëm që të punojnë në grup. Akademia e FBI-s ndodhet në Quantico, Virginia, rreth 2 orë jashtë Washingtonit. Pikërisht këtu stërviten agjentët më të mirë të forcave të rendit. We like to recruit folks that have a work history. That way we can measure their maturity level, we can measure their work ethic. Ne na pëlqen të rekrutojmë njerëz që kanë dëshirë për punë. Në këtë mënyrë matim nivelin e tyre të pjekurisë, mund të matim etikën në punë dhe arritjet e tyre të shkuara. Ne besojmë se arritjet e të shkuarës janë treguesi më i mirë i arritjeve të ardhshme. Ata janë të moshës 28 deri 30 vjeçare dhe shumë të motivuar, jo vetëm për të arritur objektiva të larta në mendje, por që kanë një sens të vendosur misioni dhe përkushtimi për forcat e rendit dhe Shtetet e Bashkuara. Ne kërkojmë besnikëri, devotshmëri dhe njerëz që kanë vullnetin të bëjnë sakrifica për punën dhe ta ndjejnë që puna është e çmuar dhe që bën diferencën në vendin e tyre. Ndoshta përfaqësojmë spektrin më të gjerë të profesioneve. Në këtë program kanë hyrë 2 dentistë kohët e fundit. Përveç tyre kemi patur mësues, ish ushtarak, ekspert kompjuteri, financier, avokat, rangjera, profesionistë të forcave të rendit. Mjafton të përmendesh një profesion dhe një punëtor të tillë gjen këtu. Ne këtu kemi vend për të gjithë. Kam qenë hetuese me NASA-n dhe kisha dëshirë të bashkohesha me FBI-n sepse është agjencia më e sofistikuar e forcave të rendit në të gjithë Shtetet e Bashkuara, si dhe për shkak të juridiksionit të gjerë, si dhe hetojnë një gamë shumë të gjerë krimesh federale. Pasi pranohen në Akademinë e FBI-s, studentët për agent special i nënshtrohen një stërvitje intensive 16 javore, ku duhet të kualifikohen në armë zjarri. Taktika fizike dhe mbrojtëse, njohuri akademike dhe zbatime praktike. Nobody said don't be afraid, because fear can save your life. Jashtë shkollës, studentët mësojnë teknikat korrekte për gjurmët e gishtrinjve. Agentët e ri gjithashtu mësojnë si të çarmatosin një person të rrezikshëm. Dhe në fund, studentët mësojnë artin e prangosjes.
16-week intensified training curriculum. Kjo është një stërvitje intensive 16 javore ku ata duhet kalojnë provimet në armëzjarri, stërvitje fizike dhe në fushën akademike. Kushdo që vjen në akademi, çdo student i ri i nënshtrohet këtyre provimeve për 16 javë rresht dhe atyre duhet kapin normat në secilën nga këto 3 kategori. Gjatë kursit stërvitor të FBI-s, shumë prej studentëve qëllojnë me armë për herë të parë. Por përpara se të kalojmë tek municionet e vërteta, të gjithë studentët duhet të qëllojnë në shënjestër sistemin FATS. FATS. Kështu quhet sistemi i stërvitjes me armë zjarre që projektohet në ekran si një situatë e simuluar. Dhe studentit i kërkohet që të reagojë njësoj si të ishte situatë e vërtetë. Me komanda verbale, përballë një kërcënimi për vdekje ose kërcënimi fizik, ai duhet të vendosë nëse duhet të përdor armë zjarri apo jo. Pikërisht këtu ne presim që ata të gabojnë. Ne duam që ata të bëjnë gabime këtu dhe jo kur të dalin përjashta në botën reale. Ne nuk u tregojmë agjentëve se kur duhet të nxjerrin armët e zjarrit. Nëse mendojnë se duhet të nxjerrin armët e zjarrit në një situatë të caktuar, le ta nxjerrin. Ne u bëjmë të qartë që të qëllojnë vetëm për vetëmbrojtje të jetës së tyre, apo të dikujt tjetër përballë një kërcënimi fizik me rrezik vdekje. Pasi studentët marrin normat e sistemit FATS, ata ftohen në manovrat luftarake që simulojnë situata me të cilat mund të hasen në terren. Në këtë ushtrim, agjentët realizojnë neutralizimin e objektivit duke zënë stre pas një automjeti. Ky është një kurs luftarak. Ne ngrejmë një skenë lufte ku studentët e rinj duhet të përfshihen me idenë se janë në një situatë reale. Ne u përshkruajmë situatën. Ata hipin automjet dhe ne japim komandën, nisu. Studentët duhet të reagojnë duke qelluar objektiva të ndryshëm dhe vlerësohen me pikë në bazë të saktësisë, kohës dhe komunikimit. Duhet të kresh të gjitha zonat ku operon armiku. Pastaj mund të thuhet që je e sigurt. Atëherë mund të pyesësh kolegu nëse ka nevojë për ndihmë. Kur pushtohesh nga stresi dhe fillon të harrosh gjërat më të thjeshta se çfarë duhet të bësh, si të tërheqësh këmbën apo të mbushësh shotganin. Ndodh që harrojnë ta mbushin me fishek pasi janë në një situatë stresuese. Gjithashtu, duam të sigurohemi që ata të gjejnë pozicion të mirë mbrojtjeje dhe të komunikojnë me njëri tjetrin, sepse ata janë për të ruajtur jetën e njëri tjetrit. Ne duam t'i vëmë në një situatë ku ata janë kundër botës. Është fantastike. Nuk është punë, por dhunti natyrore. Mund të them se pjesa më e madhe e agjentëve dhe punonjësve, pra jo vetëm agjentët, por edhe punonjësit e FBI-s, do të paguanin për të bërë këtë punë. E ndjen veten që po kontribuon për shoqërinë, për forcat e rendit edhe për atë. Kjo është një punë që të fal shumë kënaqësi të papërshkrueshme. It's a tremendously satisfying job. Mirë se erdhët në Huganeli. Pikërisht këtu në këtë zonë urbane të zhvilluar, ndërtuar që t'i ngjajë çfarëdo qyteti të vogël të Shteteve të Bashkuara, ku studentët e FBI-s përballen me testin më të vështirë përfundimtar përpara diplomimit. Edhe e gjitha është një simulim grabitje banke. Ne I skenojmë grabitje banke çdo 2 javë. Pajtojmë lojtarë që luajnë rolin e grabitësve të bankave dhe të dëshmitarëve. Ata hyjnë në bank për të kryer krimin, ndërkohë që kamerat e sigurisë filmojnë. Armët I kanë të mbushura dhe në kërcënimin e tyre marrin paratë dhe ja mbatin. Pastaj, skuadra që merret me grabitjet e bankave njoftohet dhe ajo vihet në lëvizje. Ata duhet të kundërpërgjigjen shpejt dhe të kryejnë hetimin e nevojshëm. Ne kemi disa ushtrime të cilave u nështrohen agjentët tanë të rinë në ambientet e Huganelit dhe qëllimi është që të zbatojnë në terren atë që mësojnë në klasë. Huganeli është zona e praktikës, pak a shumë mund të quhet laboratori testues I mësimeve që marrin në klasë. Pasi mësojnë për grabitjen e bankave, agjentët e ri dislokohen në një vend ngjarje krimi.
A red jacket. Red jacket, okay. Sunglasses. I don't remember his hair color. No type of car. I mean, they had a car, I take it? I don't know. You don't know? I don't know. Could have left on foot. Was located a 1983 white Lincoln Town Car, four-door sedan, Virginia tag, Nor, X-ray John 631. The car used by the bank robbers to escape from Hogan's Alley. Matter of fact, I'm glad you guys came because I was told to call him when it was through, and it's been through. Oh, great. And when it was through, I was supposed to call this number 3935, and what I understand is he'd be here in 5 or 6 minutes. Wait, FBI, put your hands up in the air. Hands up in the air. Hands up! Put your hands up in the air. What's going on, man? All right, now get down on your knees. Keeping your hands up in the air. Mr. Dixon, we have a warrant for your arrest with the FBI. Get down on your knees, sir. We have a warrant for your arrest with the FBI. Drop the keys. All right, now stick your hands behind your back. Spread your feet apart. And the objective is that Objektivi është që të mos vëmë në siklet asnjërin prej tyre. Por garantojmë që gabimet që bëhen në Huganeli s'do të përsëriten në botën e vërtetë. Këta agjentë të ardhshëm të FBI-s u paraqitën bindshëm. Ata kanë neutralizuar me sukses të 3 të dyshuarit në grabitjen e bankës. Edhe pse kjo është thjesht një manovër e sofistikuar stërvitore, çdo agjent i ri i ka ngulitur në mendje mësimet e marra në Huganeli. E kemi kaluar provën, paguam çmimin dhe kryem sakrificat tona. Është koha që ne të bëjmë para për të marrë shpërblesën tonë. Faleminderit dhe Zoti ju bekoft të gjithë. Sot është dita e diplomimit për FBI-n. Është një moment krenarie për këta agent të rinj, ndërkohë që miqët e të afërm janë mbledhur që t'u shprehin për krahjen. Gjatë ceremonisë së rastit, agentët emërohen në një zyrë dhe terren të caktuar dhe u dorëzohen distinktivët dhe kredencialet. Washington Metropolitan Field Office. Sot po përurojmë një forcë shumë të re. Kemi pajtuar shumë të rinj gjatë viteve të fundit, 1960 dhe në fillim të viteve 70. Të gjitha agentët që pajtuam atëherë, tashmë po afron mosha e daljes në pension. Ne u paraprim humbjes së 4.000 agentëve të FBI-s në 5 vitet të ardhshëm. Kjo bën që personeli ynë ose 50% e tyre të kenë 5 vjet më pak përvojë. Është një dhënë shqetësuese. Ne shpresojmë që nëpërmjet stërvitjes që marrin këtu dhe trajnimit të vazhdueshëm, ata do të jenë kompetentë në terren dhe me pak trajnim të specializuar, besoj se do të jetë forcë po aq efikase sa ç'është sot. Ne nuk jemi në një pozicion që të bëjmë më shumë apo më pak. Ne jemi në pozitën që të bëjmë pak me më pak. Ne po zbulojmë se të gjitha shtetet e tjera kanë të njëjtat probleme kriminale dhe të njëjtat kufizime pajisjesh. Jemi dëshmitar të një rritje dramatike të krimeve të dhunshme. Vrasjet vazhdojnë, armët janë shumë problem. Por sot u shoh që FBI-ja është më e sofistikuar teknikisht, përdoren kompjutera dhe praktikat avancuara mjekoligjore. Shoh gjithashtu se po pajtojnë njerëz gjithnjë më të mirë, gjë që kërkon rroga dhe stërvitje më të lartë. Dhe besoj se i kemi realizuar të dy këto gjëra. Për të mbajtur lart një traditë krenare, ata ngrenë dorën e djathtë dhe përsërisin një fjalë. Betohem. Ky betim është i shenjtë për të gjithë agentët special të FBI-s. And that I will, well and faithfully, discharge the duties of the office on which I am about to enter. So help me God. So help me God. Congratulations. Legionarët marshojnë sipas ritmit, me armët gjithmonë gati, me rripin e armëve të kaluar simbolikisht si për zemrës. Janë mishërimi një force zbarkuese të shpejtë, e cila është dalluar në një sër misionesh ushtarake në shkretë të tjera të largëta,
xhungla apo qytete. Legionarët janë një grup vëllezërish që kanë hequr dorë nga vendet, familjet dhe liria e tyre në këmbim të diçkaje, e cila sipas tyre e meriton më shumë besnikërinë e tyre. Legionit të huaj francez. The Legion is a family, and history and tradition. Legioni është një familje. Historia dhe tradita na lidhin me vëllezërit paraardhës. Është si lidhja e djalit me baban ose me gjyshin. It's like a father with his son, or a son with his grandfather, you see. A legionnaire, he's part of a family. Legionari bën pjesë në një familje. Jemi vetëm 8.000 vetë. Kjo na bën të veçantë. Jemi si çdo familje tjetër. Nëse dikush i bën bisht punës që i takon brenda familjes, ajo nuk funksionon normalisht. Nëse në shekullin e 20 legioni francez duket paksa i mbetur pas, kjo ndodh nga që rënjët i kanë radhët e ushtarëve të parë profesionist. Monarku francez Louis Philippe nuk ishte i pari që zbuloi meritat politike të punësimit të huajve për të luftuar, por krijimi nga ana e tij i legionit të parë të huaj francez në 1831 shënon përpjekjen fillestare për t'i kthyer grupet e mercenarëve cigan në një repart ushtarak të ligjshëm. Sot në legion ka ushtar nga mbi 100 vende, por të gjithë, madje edhe rekrutët francez, duhet të heqin dorë nga nënshtetësia për hir të motos Legio Patria Nostra. Legioni është atë dheu ynë. Këta ushtar kanë hequr dorë nga pasaportat dhe drejta për të udhëtuar jashtë legionit gjatë 5 viteve të para të shërbimit. I njohur prej kohësh si streja e renegatëve, të pandrejshmëve dhe elementëve destruktiv të shoqërisë, legionit I intereson më shumë e ardhmja se sa e shkuara e ushtarëve. In Foreign Legion we have no criminals. We have no bad persons. Në legionin e huaj nuk kemi kriminal, nuk kemi persona të këqij. Këtu nuk I gjykojmë njerëzit nga e kaluara e tyre. Në legionin e huaj japim vlerësi dikujt që ka bërë gabime. We can give a new virginity for a man who has made little mistakes. Rekrutit I jepet emër, ditëlindje e re dhe biografi e pastër për jetën e re në legion. Well, as a legionnaire there are a lot of things you can't do. Kur bëhesh legionar, ka shumë gjëra që nuk mund t'i bësh. Nuk mund të dalësh jashtë shtetit me emrin dhe pasaportën tënde. Nuk mund të martohesh. Nuk mund të blesh makinë. Nuk mund të hapësh llogari bankare. Të tjerat lejohen. That's about it. Everything else is allowed. Në legion kanë bërë pjesë edhe aventurierët romantik përpara se të fillonin jetën civile që I ka bërë të famshëm. Cole Porteri, kompozitor. Arthur Koestleri, shkrimtar dhe filozof. Ali Kani, milioner arab. Konti I Parisit, më vonë mbreti I Francës. Allen Seeger, poet I cili bashkë me shumë amerikanë të tjerë, u regjistrua në legion në ditët e para të luftës së parë botërore, që të vinte në jetë vargjet e veta për legionin. Kam takim me vdekjen në një shkëmb të thikë të një kodre të ashpër. Në libra dhe filma është përjetësuar koncepti I një legionari në një vend të harruar nga Zoti, I cili lufton për te çdo përfytyrimi. Këto prodhime artistike janë mbështetur në fakte reale. Trashëgimia e legionit përqendrohet më shumë tek betejat e fituara sesa tek të humburat. Legionari e ka të qartë kujt duhet I qëndrojë besnik. I wasn't here for France. My allegiance. Unë nuk erdha këtu për Francën. I qëndroja besnik atij flamurit të vogël të gjelbër me të kuqe, flamurit të legionit. Unë nuk luftoj për politikën e Francës, por për shokët që kam pranë. Fighting for France. I'm fighting for my buddies that are next to me who happen to be in the same regiment. Një puç ushtarak I pasuksesshëm në Algjeri në 1962 e detyroi Francën të shpërndante një nga regjimentet e parashutistëve të legionit dhe legionin ta transferonte në Francë nga baza e tij në Sidi Belabes të Algjerisë. Monumenti dhe sheshet e paradës së bazës së re të legionit në Francën jugore ishin me pamje nga Sidi Belabesi. Njëherë në vit drejtuesit e bazës I ftojnë oficerët në një drek, që fillon me një glënjë ver në nder të etjes së legionit në shkretëtirën algjeriane
dhe të besnikërisë së patundur ndaj njëri tjetrit. Posteri në stacionin e trenit të Obejit në Francën Jugore i ka quar shumë të ri drejt zyrave të rekrutimit të legionit francez. Të rinjt vinë nga çdo cep i botës, me prejardhje, gjuhë dhe ideale të ndryshme. Në shumicën e rasteve, këta persona hyjnë në legion për t'i shpëtuar të kaluarës së trazuar. Ndryshe nga ç'mendohet, në legion nuk pranohet çdo kush që rekrutohet. Vetëm 1 në 7 vetë përzgjidhet. E din prindërit e tu që ka ardhur në legionin e huaj? Jo, u thash që do të shkoja 10 ditë në Chicago të takoja ca shok të shkollës. Nuk din gjë. Pourquoi cet échoir et pourquoi venir ici servir à la Légion étrangère? Pse vendose të hysh në legionin e huaj francez? Nuk më ka pëlqyer asnjëherë të merrem me analiza financiare. Më mërzitni. Shefi më thoshte vazhdimisht, je i ri, mund të bësh çfarë të duash. Në legionin e huaj ka shumë aventura. Është edhe si mistik. Familja ime ndoshta nuk e di që kam ardhur këtu. U dërgova një kartolinë ku u thosha se do të bëhesha legionar. Familja më ka lënë liri të madhe. Më mbështesin çdo veprim timin. Kështu që nëse vendosa të hyj në legionin e huaj, për ta nuk ka fare problem. Kandidati duhet të jetë nën 40 vjeç, edhe në gjendje të mirë shëndetësore. Duhet jetë i gatshëm të ndahet nga shokët dhe familja. Tiburi u desh të braktiste gruan edhe 2 fëmijët. Legioni nuk pranon familje. I'm a soldier at heart. I miss the camaraderie. Në zemër jam ushtar. E ndjej mungesën e shoqërisë dhe të familjes. Por ky jam, këtë ditë bëj më mirë. That's who I am. That's what I do best. Von 5 Jahren in der Fremdenlegion unterschrieben habt. Ihr wollt aus verschiedenen Gründen Legionär werden. Vi ste sami htjeli zbog ličnih vam poznatih razloga postati legionera. Después de haber firmado libremente un contrato de 5 años con la Legión extranjera. Habéis querido ser legionario. Në legion janë përfaqësuar mbi 100 komsi, kështu që mësimi i frëngjishtës është pjesë e rëndësishme e stërvitjes. Në këtë mënyrë legioni ka kapërcyer një problem të madh në komunikimin mes një grupi rekrutësh, të cilët mes tyre mund të flasin në 10 gjuhë të ndryshme. Non, il ne fait pas de la soupe. Non, il ne la pas de la soupe. Non, il ne fait pas de la soupe. Non, il ne fait pas de la soupe. Për 15 javë, rekrutët mësojnë të luftojnë dhe të flasin frëngjisht në Castelnaudry. Legionari nuk e harron asnjëherë Kastelin, një bazë unike stërvitore e cila e shndron kadetin në një makinë lufte. Turistëve u duket argëtuese, por kur merr vesh ç'bën ushtarët aty është krejt ndryshe. It's a fortress built a lot of years ago. Është një fortesë ndërtuar para shumë vitesh. Në të ka shumë mundësi stërvitje, ka hendeqe, mure, tunele të nëndeshme. Stërvitja është shumë e vështirë. A very difficult training for them.
we must take care of it. Duhet të tregojmë kujdes gjatë stërvitjes, sepse teprimi mund të shkaktojë dëme. We can have some crackdown. Për pothuajse 4 muaj, 35 oficeri detyrojnë rekrutët të stërmundohen fizikisht. Rekrutit i qethin flokët shkurt, mëson luftimin trup më trup, merr pjesë në kros 22 kilometra, edhe mëson të marshojë me ritmin e legionit, 88 hapa në minutë. Për të gjitha këto, rekruti merrte 6.816 franga, afro $1.300. Shumë rekrut nuk ja dalin dot. Këtu nuk kam ardhur për pushime. Këtu është ushtri. Kemi kushtet e nevojshme, shtretër dhe ushqim të mirë. Stërvitja kaq intensive ka një qëllim të caktuar. Legioni mbahet për herë në gatishmëri për betejë, kudo që të jetë nevoja. Legionarët duhet jenë të aftë të mbijetojnë në shkretëtirën përvëluese, si ajo e Algjerisë. Duhet të çajnë pyjet dhe xhunglat e dendura të Amerikës së Jugut. Duhet jenë në gjendje të përballojnë llojin më të vështirë të luftimit, luftimin në rrugët e qytetit, siç bën në Koluezi të Zaires. The Legion is part of the French army. Nevertheless, it can be said that we have a special mission. Legioni është pjesë e ushtrisë franceze. Megjithatë, mund të thuhet se kemi një mision të veçantë pasi jemi gati të nisemi kudo në çdo çast. Misioni ynë është të ndërhyjmë kudo, sa herë të jetë nevoja. People can think we have a special mission. In fact, our mission is to intervene everywhere when necessary. Legionarët duhet të kalojnë 2 vjet jashtë shtetit. Çdo detyrë ofron lloje të ndryshme stërvitjeje, si kjo me liane. Ata bëjnë prova mbijetese në vende nga më të vështirat, por këto janë një nga sfidat në lartësinë e emrit legionar. Të paktën një herë në vit legionarët mobilizohen në patrullime brenda xhunglës, deri në 45 ditë, në një mision që quhet profan, ku stërvitja dhe forma fizike sforcohen deri në limit. Ata mbajnë pesha të rënda pajisjesh dhe armatimin në një nga xhunglat më të ashpra në botë. Legioni francez mund të operojë me poaq efikasitet edhe në kushtet e vështira të një shkretëtire. We have a regiment out in Djibouti, one out in Guyane. Ne kemi 2 regjimente, një në Gujan, një në Majot. Ne kemi ushtarak të aftë që të hyjnë në shkretëtirë dhe t'u mësojnë shumë shpejt këtë rekrutëve. Fillimisht e përdorur si një formë disipline, stërvitja e rëndë është kthyer në një tipar dallues të legionarit. I think the training is serious. We manage to train our men to... Stërvitja këtu është serioze. Ne i stërvisim ushtarët që ata të zhvillojnë aftësitë që të luftojnë në çfarëdo lloj terreni. Sa më e vështirë të jetë stërvitja, aq më të lehtë do ta kemi të dalim nga vështirësitë.
Dikur përdorej si ndëshkim për ata që bënin gabime të rënda. Në shkretir nuk kishte burgje, prandaj e vetmja mënyrë për t'i ndëshkuar ishte stërvitja e rëndë. No jail, and so the only way to be punished was to have outwork. We judge them on their acts in foreign legion, but not about... Ne I gjykojmë nga rendimenti I tyre në legion dhe jo nga e kaluara. I gjykojmë vetëm nga të dhënat e tyre si legionar. We judge them on their life of legionnaires. I went through this experience in Iraq when I worked with the Americans. Në Irak kam bashkëpunuar me Amerikanët. Disa Amerikanë erdhën dhe më pyetën: "Vërtet je pjesëtar I legionit të huaj francez?" Po, ju përgjigja unë. Ata më thanë: "Kujtonim se nuk ekzistonte, kujtonim se ishte sajim artistik." Në të kaluarën shumë njerëz futeshin në legion për këtë arsye. Edhe sot legioni mbetet I preferuar. Pse? Sepse legionari di si të mbijetojë në kushte ekstreme. Mund të jetojë në shkret të tjerë, mund të mbijetojë kudo. Unë do të shkoj ku të ketë nevojë legioni. Do të shkoj kudo që të më urdhërojë. Anywhere where the Legion needs me, I will go anywhere they need me. Legioni I huaj francez mbështet fort traditën. Gjëja më e çmuar për legionarin është kapa e bardhë. Në mbar botën, në shkret të tjera, moçale apo xhungla, legionarët kanë luftuar dhe kanë dhënë jetën për kapën e bardhë, që përfaqëson nderin e legionit. Ceremonia e dhënies së kapës së bardhë kryhet në perëndim të diellit. Radhët e rekrutëve hedhin vështrimin para. Komandanti u kujton betimin për nder dhe besnikëri. Rekrutët vënë një herë shkapën e bardhë për herë të parë. Këtë çast nuk do ta harrojnë kurrë, sepse sonte u bën legionar të vërtet. Për legionin e huaj francez, dita më e rëndësishme është 30 prilli, dita e kamaronës. Legioni dhe luftëtarët e vjetër mblidhen për të përkujtuar një betejë të zhvilluar përpara një shekulli. Përvjetori festohet me madhështi dhe me ndjenjë për kushtimi. Për shumë legionar shënon kohën e përshtatshme për reflektim ndaj fushatave të kaluara. Kam hyrë në legion në vitin 1954 dhe ikam në 1984. Kam qenë në Algjeri dhe Sudan. Sudan, Sahara, partout. Djibouti. Kam hyrë në legion në moshën 17 vjeç e gjysmë. Tërë jetën e kam kaluar në legionin e huaj francez. Kam luftuar në vitet 1939-1945. Në vitin 1946 u ktheva në Indokinë që të luftoja për legionin. Gjithmonë kam qenë në kërkim të aventurave. Hyra në ushtrim franceze në legionin e huaj. Ndjehemi lumtur që kam kaluar 20 vjet në legion. Happy for the 20 years for a mission. Betejë e Kamaronës u zhvillua në një shtëpi të vetmuar në fshatin në Meksik në vitin 1863, ku më pak se 60 legionar u bën ballë 2000 ushtarëve meksikanë. Para trupave demonstrohet si relike e shenjtë dora prej druri e kapitenit d'Anjou, e gjetur në fushën e betejës. We never leave our dead or our wounded or our weapons. We respect the... Ne nuk I braktisim kur të vrarët, të plagosurit dhe armët. Armikun në respektojmë. Misionin e përmbushim me çdo kusht, si në rastin e Kamaronës. Whatever can happen, like they did in Cameroon. They were 60 against 2. Ishin 60 legionar kundër 2000 ushtarëve. E përmbushën misionin deri në vdekje. Kjo është mënyra më e mirë që të vërtetojmë se jemi legionar. That is, I think, the best way to prove they were legionnaires. Lista e të dekoruarve të legionit të huaj francez është e gjatë, që në vitin 1831, në shërbim të Francës, janë vrarë mbi 35.000 legionar. Listës së ndritur të fushatave të legionarve ju shtua edhe lufta e Gjirit,
Legionarët luajtën rol të rëndësishëm në operacionin stuhie e Shkretëtirës dhe morën lavde nga bashkëluftëtarët. I don't say that legionnaire is the best, but is among the best. They are so good because they are volunteers. They Nuk po them që legionari është më i miri, por ndër më të mirët. Janë shumë të zotë sepse janë vullnetarë. Zgjedhin me dëshirë të shërbejnë në legionin e huaj. Është zgjedhje personale.